Dhjetrat në Elata moll kanë mbetur të pashitura në qarkun e Korçës, pjesa më e madhe të cilave ruhet në kushte frigoriferike. Fermerët dhe specialistët e bujqësisë ankohen për mbetjen stok të tyre, për shkak të mosshitjes së varieteteve të reja të mollëve, të cilat mund të tregtohen edhe në vendet e Bashkimit Evropian. Ndodhemi në Devoll. Kjo është vetëm njëra nga llomat frigoriferike ku ruhet molla. Shikojmë pra një sasi shumë e madhe, e cila ende nuk ka dalë në treg. E vështirë është të thuhet do dal apo jo në treg. Ergi Gupe nga Devolli, administrator në njërin prej frigoriferve më të mëdhenj në qarkun e Korçës, tregon se pjesa më e madhe e prodhimit shitet me çmim nën Kosto, ndërkohë që pjesa tjetër përfundon në kanal. Mungesën e shitjes së mollëve ai e lidh me rënjen e tregut të brendshëm, mos eksportimin e prodhimit dhe mos rritjen e çmimit të referencës për mollët që vijnë nga importi. Ne kemi eksportuar, por jo, domethënë molla jon ka shkuar për në Egjipt, por jo nëpërmjet Shqipërisë. Ka shkuar nëpërmjet? Ka shkuar nëpërmjet Greqisë. Në të njëjtën kohë, nëse Shqipëria do vendi jonë do ndiqte politika për të ndihmuar ne popullin, mund të bënte ndonjë ndryrje nëpër referencat e doganave, se sasia që ne kemi i vinë në ndihmë popullit tonë dhe arrin ta konsumojë, nëse nuk importohet mollë nga jashtë. As për lëngë nuk janë të interesuar ata tregtarë që merren me këtë proces puna. Sipas specialistëve, mungesa e eksportit vjen edhe sepse pas daljes nga kushtet frigoriferike, molla nuk ruan vlerat ushqyese për një kohë të gjatë, gjë që detyron tregtarët të tërheqin sasi shumë të vogla. Në qarkun e Korçës, mesatarisht çdo vit prodhohet nga 80 deri në 100 mijë ton moll, ndërkohë vetëm 18 deri në 20% të prodhimit ruhet në kushte frigoriferike.